Përshëndetje dashur miq dhe mirë se erdhët në studion e Emisionit Pagjurm. Jemi live këtu në Report TV ku ditën e sotme ne do sjellim historinë e 36 vjeçares Alma Lito, e cila ka qenë me mua në studio në datën 1 prill këtë të hënë. Ai rrëtheu dhunën barbare të ushtruar nga bashkëshorti i saj, babai dy fëmijëve, dhe unë sot e kam ftuar sërish në studio për një arsye. Sepse ish bashkëshorti, i cili ndodhet jashtë territorit të Shqipërisë, ka reaguar dhe kërkon të jetë në këtë transmetim dhe Alma ka ardhur dhe të jetë për Balti. Por fillimisht unë do e përshëndes Alma, përshëndetje dhe mirë se erdha. E dashur Alma, për gjithë ata teleshikues që kanë ndezur televizorin në këtë moment dhe nuk e njohin historinë tuaj, çfarë ka ndodhur në jetën tuaj, pse ti ka ardhur në studion time, ne do ndjekim material që kemi përgatitur për të rikujtuar momentet më të trishta që ke rrëfyer me mua të hënën dhe rikthehemi në studio. Një nënë e re ka mbetur e vetme me dy fëmijët e saj të mitur, pasi babai i fëmijëve i ka braktisur. 36 vjeçarja nga fshati Dushk i Lushnjës, Alma Lito, nuk ka asnjë ndihmës nga ish bashkëshorti i saj, pasi ky i fundit, prej 10 muajsh, është larguar jashtë Shqipërisë. Ishte viti 2014, kur Alma njihet nëpërmjet telefonit me ëngjëllush Torrën, dy vite më të vogël se ajo, po në atë vit, 36 vjeçarja mësoi se ishte në pritje të ëmbël. Ata vendosin të martohen dhe Alma do të kalonte një kalvar të gjatë vuajtjesh mes konflikteve dhe dhunës nga bashkëshorti i saj. Edhe pse 36 vjeçarja e ka denoncuar disa herë në polici, i ka tërhequr me shpresën se ëngjëllushi do të ndryshonte sjellje. Në atë kohë kur iku babi sa iku nga shtëpia që e përcolla për shtëpinë e tij në dushk, ky mori një karrige dhe ma hodhi në trup. Pasaj mori një dru. Dhe me gjujt e ndeta. Dhe ma lëziu trupin. Vite më vonë, ata u bën prindër të dy fëmijëve dhe Alma rëfen se dhuna ndaj saj ka vazhduar. 36 vjeçarja tregon se ai nuk është kujdesur për fëmijët dhe shpeshherë ka ofenduar me fjalë të rënda vajzën e tij. Djali i vogël vuan nga çrregullimet e spektrit të autizmit dhe në asnjë moment nuk i ka qëndruar pranë. Dhe shtrojm në spital. Pastaj linda me operacion. Dhe atë ditë vend të gëzohesh që do lindesh fëmia. Po më thot mua mos dal gjallë ti dhe fëmia. Ka sala operacionit. Ai kur vinte vetëm dhun më an syt atyre, më rrifte syt atyre ata ashu sa nuk e donin me. Dhe thoshte që nuk i ke fëmijët me mua. Bëja dënën, hajde bëja dënën, i thashu. Se qupa i njana atit, dhe nuk më shikon në një syë, dhe ba, talesh dhe me qupën dhe me mua. Në vitin 2023, ëngjëllushi drejtohet dyerve të gjykatës për t'i dhënë fund martesës 11 vjeçare. Gjykata vendosi që kujdestarja e fëmijëve t'i caktoi nënës, ndërsa babai kishte të drejtat e takimit dhe pensionin ushqimor, vendime këto që nuk u respektuan nga babai i fëmijëve. Për 10 muajsh, ëngjëllushi nuk ka paguar asnjë detyrim ushqimor dhe hera e fundit që ka takuar fëmijët ka qenë në janar. Djali i vogël filloi të kishte probleme shëndetësore dhe Alma është kujdesur e vetme për të. Mirë, dashur miq, kjo është historia e Alma Litos në përmjeti materiali dëgjuat momentet e vështira që e rëfeu në studion e Emisionit Pagjurm, ku ishte dhunuar nga bashkëshorti saj, ish bashkëshorti saj, pasi ata janë divorcuar dhe kjo nën ka ngelur tashmë e vetme me dy fëmijët. Dhe babai nuk kujdese dhe nuk paguan asnjë detyrim ushqimor. E dashur Alma, unë jo vetëm unë, por edhe teleshikuesit, sepse lexova shumë komente në momentin që ne hodhëm video në kanalin tonë në YouTube, komente të cilët u prekën. Qytetarë të ndryshëm si brenda dhe jashtë vendit u prekën nga historia që ti rrëfeve në studion e Emisionit Pagjurm. Përpara se të nisim bashkë bisedën, unë dua të them që pas emisionit mua më kanë ardhur shumë telefonata. Telefonata nga familia e ëngjëllit, ëngjëll Torrës. Shumë familjarë të familjes Torra më kanë telefonuar dhe unë i kam kërkuar që nëse ata duan të flasin dhe zëri tyre të dëgjohet,
të më telefononi ditën e sotme ku ti do ishe prezent me mua. Deri diku e kanë pranuar që çifti ka pasur debate, nuk ka shkuar, por dhuna nuk ka qenë aq barbare sa ti e ke shprehur në studion time. Po, ka qenë Adeta, pa i mohon. Ai ka dy ditë që thot në telefon që jo s'ta kam bërë. Jo, nuk por flas për Ëngjëllin, po flas për familjar të Ëngjëllit. Mua më kanë telefonuar njerëzit e Ëngjëllit dhe më kanë pranuar që çifti ka pasur konflikte, ndaj u divorcuan, por nuk ka ekzistuar ajo lloj dhune që ti tregove në studion time. Po, po, ka qenë. Ka ekzistuar. Ka qenë nuse vllajt e tij dëshimtare. Kur ai më troqi zvarçi që ishte zane me çunin, ajo ishte aty. Ai se mohon dot as ai as njerëz të tij. Sepse është e vërtet. Edhe provat janë në policinë e Fierit. Po, se ju keni bërë denoncim. Kur kam bërë denoncimin. Alma, kur ti u ktheve në shtëpi, më tregove që vajza kishte parë emisionin dhe mua nuk më erdhi fort mirë që ajo na kishte ndjekur. Ajo e ndoqi dhe tha se ai vazhdon me këtë histori, me këto fjalë të pista. Unë pata shpresa që do më dëgjonte me atë emisionin Odetës. Edhe do reflektonte, por ai nuk... A akoma vazhdon me atë historin, me ato fjalët e pista. Alma, nuk... ti sot ke ardhur në ambientet e Report TV, e shoqëruar nga vajza jote 12 vjeçare, e cila donte të hynte në program dhe të jepte një mesazh babait të saj, por ne e menduam dhe e logjikuam që vajzën ta lëmë më njan. Ajo është ende fëmijë dhe nuk duhet të ishte pjesë e programit, dhe pse ajo donte të ishte dhe të fliste. Por... ajo kam ngul që tjetë dhe ta sepse e dëgjoj kur ai thoshte në telefon. Që nuk e kam bërë unë atë me thikën. Pa ajo ka qenë prezent. Edhe ajo këm ngulli që ta thot me gojën e saj. Çfarë ka para të ditë kur babai i saj të dhunoj? Kur më drejtoj thikën. Edhe ai e nuk e pranon. Pa ajo është dëshimtare. Edhe ajo do që ta thot vetë me gojën e saj. Është e rëndë për një sepse program nuk... televiziv që një vajzë 12 vjeçare të dërgoj skena horror që ka parë në shtëpinë e saj, ndaj nuk pranova unë para që ta kisha pjesë të studios dhe pse imazhi i saj mund të ishte mbuluar. Por gjithsesi, në konsensus me ju, ajo ka bërë një video po. Që i drejtohet babait tuaj dhe në fakt është në komunikim me ty. Atë video ti e ke realizuar vetë me vajzën tënde dhe ajo pranon në miratimin tënd që të shfaqet kjo video me shpresën që babai do e dëgjoj. Kështu që do ndjekim. Do reflektoj. Do reflektoj. Por ai se besoj të reflektoj sepse ai vazhdon po të njëjtën histori. Familjet do t'i paguaj. Çuni nuk do që ta çoj të kontriboj që ta çoj te shkolla. Sepse çuni është bërë dhe me video çuni sa po vjen e pa acarohet më shumë. Po kejsoj gjendja e ti, më keqja deta. Dhe ka të nevojshme dhe... seansat e terapis që të zhvilloj me psikolog. Po. Dhe për të ndjekur dhe studimet. Dhe shkolla nuk e mbandot me dhe nuk ka fajse, nuk ka vishin. Ata i flasin. E ben që ta i të bëjt e tyrën, pa i nuk ka shu. Ma dhe po s'pat i vishin, si do t'a bëja të dhej? Si do t'a shkruaj? A duhet shkolla me pa tjetër. Le shkolla, po duhet ajo kurimi. Sa i sa po vjene, po i rëndohet. U bëftë me mira për djalin tuaj, ta uroj me zemër këtë gjë, por në këtë moment e unë Alma, duhet të japë atë video të shkurtër, stafi më është munduar që ta shkurtoj dhe të japi vetëm pak fjali të vajzës e cila do t'i thoj diçka babajt, ajo në atë video është në komunikim me ju, dhe tregon dhe arsyet pse nuk e ka babain afër dhe pse nuk e do babain e saj. Nuk e do Adeta sepse ai ka folur. Le të ndjekim vajzën. Le të ndjekim vajzën në videon që ti më ke dërguar dhe rikthehemi në studio. Na ndihmoi regjia ta kemi dhe këtu. Mm.
Nuk dua të më flasi, asta as ti flas. Po pse mami s'do ti ti flasish? Sa i të mërzit, thot sa lafe që nuk e për të thënë. Thot mos është me mami, ajo budallat që ka është këshu. Nuk dua të takoj fare. Po mi mami, s'ka që le, ti thot mami taj, ti foli, e ke baba. A i s'është baba im për mua. Se i ka rëmë, ka ka urë mua. Unë realisht do doja që fëmijët e çdo çifti që ka këto lloj konfliktesh të ishin larg konflikteve. Mos të përziheshin në konfliktin e babait dhe të nënës së tyre, sepse kjo ndikon shumë në anën psikologjike të fëmijët dhe si ju e dashur Alma, por edhe vetë Ëngjëlli nuk e kuptoni se çfarë dëmi po i sillni atyre fëmijëve. Më shumë dëmin po ja sjell ajo det asaj. Thënë dy vjetë, unë jam munduar dita ditës që ajo ta harroj atë që ka përjetuar atë jetë e ka i. Por a i më shumë ja kujton. Sa i sa e që e mirte në telefon kur ka qënë që në shtator të 2023-shit, e dherë tani në dhjetor të 2024-s, a i vetën fjallë ki që i ka thëmë për mua. A i e kam bush me atë frymën e... Jo e urejtjes. Po, jo me atë frymën e dashurisë, e fjalës të mirë të nenës. Ai vetëm ditë ti thoshte, mos rri me mamin, mami nuk të do, mami është budallatshk. Mos bë si thot mami, ti ke nevoj për një psikolog të flasi, sepse ti dëgjon mamin, ti bën si thot mami. Edhe asaj ti ka mbetur kështu. Edhe tani nuk e do, sepse ai edhe ka gënjur. Ai mori në dhjetor dhe bëri një foto në telefon dhe e mbajti me shpresat, ka bler babi një telefon të ri, do ta sjell. Dhe nuk ja pruri. Dhe ajo aq shumë është mërzitur, aq shumë e ka ashtu sa nuk e do më. Unë jam munduar si nen, t'i them që foli babi në telefon. Bizeto me te, nuk është babi i keqë, por ajo akoma vazhdon, sepse dëgjon bizetat që a i bon. Por pse, Ëngjëlli sa herë që merë telefon vajzën, vetën fjalë të këqija përdor nda jush? Po, e vë kundër meje. Edhe kur merë, a i thot sa fjalë të ndyra, që nuk janë për dëgjuar, kur ja ka bërë qartë edhe gjykata, që duhet t'i rip, afër fëmijës, duhet të thoj fjalë të mira, duhet që ndroj të katër aty, si me dy fëmijët, si me mua, qoftë për festa, qoftë për çdo gjë, pa ai nuk e ka bërë. Ai vetëm këtë ditë thoi Odeta që unë nuk paguaj, pa mi sillur ti në telefon fëmijët. Unë nuk paguaj të hash ti, prindit të tu, vlezit të tu. Unë do hap një numër logarie që ta vën emrin e fëmijëve që kur të rriten vejnë moshën 18 vjeç, ti paguaj. Pa jo, moshën 18 vjeç nuk ka më nevoj për lekët e ti, sa jo bëhet vetë e zonjës. Logikisht keni të drejtë. Ato para duhen sot që ata fëmijë të rriten, të shkollohen dhe ti përdorin për çfarë duhet. Po, atë kontribut që do japi si që ka caktu gjukata, duhet të japi tani që dhe qunit të kurohet, po dhe shkollon të vazhdoj, po dhe qupa i ndimis për diqka. Po me njerëzit e babajt, i kanë kontaktet e mira me fëmijët? Pras, për familje në Ëngjëllit. Jo, që ku ka bërë gjyqin a i që bërë ndarjen, ata nuk janë kujtu njëherë për ata fëmi. Nuk maj një në telefon të thojnë e qyshësh a fëmi, a ka të haja fëmi. Ti thot fjallën e mirë, pa ta nuk ka na shufare. Vetëm a nëse vlajt atit, ajo, jam minjos. Ajo më ka pyëtur. E dashur Alma, pas ditës së hënë, kur ti dole nga kjo studio, dhe u ktheve në shtëpi, dhe në momentin që redaksia Report TV, këte emision e përgatiti dhe hodhi në kanalin e YouTube-it në Report TV, a i e pa emisionin. Ishte njoftuar. Ka telefonuar. Më ka telefonuar dhe më ka thënë fjalët që s'jam për.
të dëgjuar. Unë të ndërpres, dhe sepse... më falë Odeta, po? Dhe mi që nuk jam për dëgjuar ato fjalë, por më e keqja se i dëgjoj çupa. Një pjesë të komunikimit që ti ke pasur me Angelin, na i ke vënë dispozicion. Unë sot, jo sot, por çdo ditë që jam në këtë studio, mundohem të jem transparente. Jo vetëm me personazhin që kam në studio, por dhe me palën tjetër të akuzuar. Ndoshta ndonjëherë, gjatë transmetimit, mund të gaboj dhe unë, njëri jam, por gjithnjë përpiqem të jem transparente. Dhe unë sot do ta kem zërin e ti, gjithnjë nëse ai do na përgjigjet në telefon, sepse ai më ka telefonuar dhe mua. Dhe unë do të rregoj se çfarë më ka treguar dhe mua, por të pyeta fillimisht ty, çfarë të ka thënë ty pas emisionit të datës 1 prill. Një pjesë të komunikimit ti na e ke vënë në dispozicion dhe do kthehemi të dyja nga monitori për ta dëgjuar çfarë të ka thënë babai dy fëmijëve kur ti denoncove atë në studion e emisionit pa gjurmë dhe regjia do na ndihmoj. Dëgjo, nuk i kam mësuar pas vetes unë, pa ajo nuk të do tyja, ajo nuk do të flasim me ty se ti e gënjeve për telefonin. Po ti e gënjeve për telefonin, ti i the që do të asjel babi në dhjetor, pse nuk e prure? Po, kur të duash? Asun! Ha, apo dhe këtë dhe ta më hosh? Kishke qaj për dhe majtë dhe i bjë dhe majtë, po nuk ta ka fajnë qa majtë, ta ka fajnë dhe majtë, ta ka fajnë truri. Po ja pra i truri jote, a i samari jote, që i bërë tërë ato dhe edhe i mohon. Pas ke qenë famër e ignorantendi, nuk ke qenë famër e durë. Ama ti nuk je mirë, nuk je normale dhe, ti nuk je mirë me mend, ti je amdallë e fare. E kërkove vetë ndarjen tjetër. Ata bora unë ndarjen. Pse nuk i tërgove njërë gjitha që kam patur dhe i lidhje. Mos kujtonti se nuk i kam tëra unë video e kërsenimet e tua e budalliqe. E dashur Alma, nga ky komunikim, ai të ka akuzuar për tradhti. Odeta, unë të ratin... Sepse këtë komunikim na e ke vënë ti në dispozicion. Po. Është komunikimi juaj. Po. Unë të ratin se kam bërë ku kam qenë 11 vjetë me te, dhe jo ta bëj sot. Më kupton? Jo, sot nuk shuhet rati. Por a i është mësuar... Sot nuk shuhet rati, dashur Alma. Nëse ti sot ke zënë një partner, ti do vazhdosh jetën dhe nuk shuhet rati. Rati shuhet kur ti e ke gja bashkëshorti në krah dhe shkon me një partner tjetër. Kjo quhet radhi. Në këto momente që ti je divorcuar, nuk quhet radhi nëse ke një partner. Jo, pra, ai të akuzon ty pas ndarjes që ke pasur lidhje apo kur keni qenë bashkë? Pas ndarjes. Domethënë, u bë ndarje, pastaj thot që ke shkuar, ke ashtu ti pesë persona. Ku i kam ata persona? Unë burr kam ata dy fëmijë. Ata janë burri. Jo, dhe kështu mos e konceptoj jetën. Por ata do luftoj. Ti për fëmijë do bësh gjithçka, do japësh jetën, por mos e konceptoj jetën kështu, je vetëm 36 vjeç. Jo. Unë e kam stakuar Odeta, sepse 11 vjet më nxi jeta. Nuk do të më nxihet prap. Dhe unë po të marr tjetër prap njëtër një histori do më ndodhi. Po jo, unë nuk dua që të mendosh kështu, për shkak të dhunës që ke kaluar, për shkak të një jete jo të mirë, ti mendon se jo. Çdo burr mund të të ofrojë këtë gjë. Po, por sa kalova me atë 11 vjet. Po mos e mendo kështu, nuk është kjo jeta. Pavarësisht se jeta na përplas, unë kam vendosur. Kalojmë sfida të vështira, mund të përplasemi në jetë, të përballemi me dhunë me gjithçka, por unë jam betuar kur kemi bërë cilibrimin atë ta. Kur kemi bërë cilibrimin kam qenë unë babi, ai edhe krushku i tij ndjes pas e ka vdekur. I ati i vllajt nusës. Edhe i ati atit. Edhe kur kam bërë cilibrimin, gjendjen civile në Libofsh, ti u betova. U betova që nuk ma njëri tjetër. Dhe në gjendjen civile unë nuk jam shkëputur akoma Odeta, sepse në gjendjen civile unë shkëputem kur për shembull të lidhemi njëri tjetër, të bëjmë martesë tjetër, atëre bëhet shkëputje në gjendje civile. A je divorcuar? Po, po nuk është bërë shkëputja, gjendjen civile më
Të figuron që jam atje në Libofsh. Në Libofsh, por kjo nuk do të thotë që ty të pengoj të vazhdosh jetën tënde. Zhënjëri përpara se të martohet, betohet, qoftë në gjendje civile, qoftë në kishë apo qoftë dhe në xhami, ku mund ta bëj martesën, por nëse ajo martesë nuk funksionon, ti nuk do kthesh mbrapa dhe të mendosh që unë u betova, por ajo martesë nuk funksionoi dhe ashtu ishte shkruar dhe jeta vazhdon. O deta o ne desha. Sa do që ai më keq trajtonte, më rrifte që i mohon. E dashur Alma. Unë e disha dhe për këtë u betova, mos marr tjetër. Ti e grua, unë jam grua, ti e nën dhe unë jam nën. Me historinë që ti më tregove, ai nuk të ka dashur që ditën e parë. Po, se po të më donte mua, nuk më linde mes katër rrugëve. E ikte, e vinde ku qesh 6 muajshe. Që ai e mohon sot, thot jo, se është e vërtet. Por ti sot e ke mbyllur këtë histori. Kjo është një kapitull i mbyllur për ty. Jo, nuk ma bën zemrat marr tjetër, Odeta. Jo, ajo është drita juaj, është jeta juaj, e vendosni ju se si do ta vazhdoni jetën. Por unë do të them që ti këtë kapitull e ke mbyllur me Angelin. I ka ardhur fundi gjithçkaje. Ju keni bërë divorcin. Ajo që u lidh bashk e bëri ai se ai mendoi se eci pak edhe me fjalën e motrës tij në Tiranë. Ka jo thoshte lere se të gjej unë tjetër më të mirë. Kupton në dita? E mbushte me frymë këshu, me fjallë shumë të bukra. Pastaj kur bëri ndarje në aja bënde, nuk isha unë shkaktarja e ndarjes tuaj. Po paka shumë ajo ishte shkaktarja. Tani shumë vonë të gjejmë shkakun e asaj që të ka ndodhur ty në familje, sepse ju jeni divorcuar. Unë e kuptoj që ti e paske shumë të vështirë ta pranosh ndarjen, por kjo është realiteti, ti do ta pranosh, ti e ndarë me atë. Ajo që ju lidh bashkë tashmë të dyve, janë ata dy fëmijë që të dy duhet të prindëroni në mënyrë të barabartë. Do njëherë... A i s'pranon në deta në mënyrë barabartë, ati t'ja sjaroj dhe gjukata. Kur i dha letrën e që doli nga gjukata që ja dha ajo për parimi dhe i tha, kur qupa të ke di lindje, kur qupa të ke çdo lloj feste, një qeshori apo kështu, ai kur nuk është bëri gjallë. Pse? Se ati ti intereson puna, leku o deta. Nuk intereson fëmija. Se po ti intereson të fëmija ati, si që i thash unë në telefon që kam bërë vizitën e çunit. Edhe hajde, ta ndjekim mbrapa, e për shkollën bëjmë të shmos, edhe hitha ato ajsat ka caktu gjukata, a i prapë vazhdojnë kur vej moshën 18. Po jo se ka ligje. Kur gjukata e vendosit paguaj muaj për muaj, ajsa e ka caktuar gjukata, ka të drejta paguaj. Pa tjetër, pa i thot që du të paguaj. A i thot jo, dit, a i thot do të hap një numër llogarie për çupën, e do t'i hitha aty në emër çupës, dhe kur të vej qupa 18 vjeqe, do t'ja jap, edhe për shtëpit. Thot, kur të vej qupa 18 vjeqe, të vendosi, të vi këtu, t'jetoj këtu, të shpit ku... Se dhe ato shtëpi, i kemi më bërë bashk, kemi punu bashk, edhe me ligjë, duhet të pjestohet një pjesë e shtëpis. Po, pas divorcit, ti ke drejt... Ti drejtore gjukatës për të bërë ndarjen e pasurisë, çfarë të takon? Po, pa dyshim, por ajo që mua më dhim se janë dy fëmijë, të cilët janë rritur me këtë frymë nga babai që ka folur keq për nënën dhe ai vazhdon akoma deta. Ai vazhdon akoma, po, ai thotë që mos edhe njerëzit e familjes, mir babai nuk qelloi mirë, por hallat, njerëzit e familjes nuk kanë kontakt me fëmijët? Fare o deta, asnjë. As vëllai, as motra, të dy motrat, as prindit e tij. Vetëm ju si nën, babai juaj dhe vëllezërit e tu. Pra familja juaj kujdeset tashmë për dy të miturit. Po, deta kam punu dhe vetun. Dhe shumë mirë ke bërë. Puna nuk është turp, është derë. Çfarë do lloj pune që mund të bëhet sot? Dhe se era mua beti te puna, dhe ku qesh bashkë me ata, unë i thosha, hajde punojmë saran bashkë. Marrim një shtëpi me qera. Ai zbiti dakord. Ai vetëm këtë ditë thoshte, ku do të shoj unë ty? Unë dua të telefonoj në këtë momente babain tuaj, i cili ka qenë prezent
gjatë gjithë atyre viteve që ti ke qenë martuar me Angelin, Kristofor Liton, i cili besoj që është duke na ndjekur, ti e ke njoftuar që sot do vijë në studion e Emisionit pa gjurmë. Po, por duhet t'i flasësh pak me zët lartë se nuk dëgjon shumë. Unë do mundohem të përpiqem, nëse do jetë e pamundur, do ta shkëpusim telefonatën dhe të na ndjeki nga ekrani. Dhe ai ka qenë në deta prezent dhunës. Regjia, më bëni gati të kem, e kam zotin Kristofor. Zoti Lito, përshëndetje. Gjia Mozeri, ka zemure. Zoti Lito, përshëndetje. Urdhoni, baba i nuk gjon minave, ju lutem. Është vllaj. Na po plasun. Mirë, do doja që ta kisha zotin Kristofor. Jo, i thua që t'ja vëj telefonin me zot lartë dhe... Po në qofsa i ka të pamundur, mund të ma thoshe të gjëden. Jo, ashtu e dëgjon. Mirë, mund t'a bëni viva voce telefonin dhe jep jani në dorë Kristoforit që të komunikoj me mua. Me shpresën që do më dëgjoj. Poli pak ti, ba, të sot ajo aty. Zoti Kristofor, më dëgjon? Poli e. Zoti Kristofor, për shëndetje. Ok, e shkëpusim regjia. Mos t'i vëm në siklet, e kuptoj që Zoti Kristofor nuk dëgjon mirë dhe nuk kemi pse vëm në siklet. Që që le t'na ndjeki më mirë nga ekrani. Këtë gjë duhet ma kishe thënë, që babai nuk dëgjon mirë nga veshët dhe ne mos t'a telefononim. Sepse... Realisht, a i mund tjetë vendosur në siklet për këtë pjesë, që u telefonua nga redaksia reportit. Nuk është vendose Odeta, por nuk i erdhi mirë kur dëgjoj nga goja e ti, mrem që thoshte, jo, s'ti kam bërë ato, nuk t'kam shtirë dhunë. Sepse a i babaj tim që është 10 vjetës nuk ja më honë do, që a i ka qënë prezentë. Edhe kur më qonë dhe kytë e babaj, unë veja me të nëzira. Dhe babaj më ka parë kur unë kam vajtë atje me nëzira dhe kur ka ardhur a i për të më marë. Se si a i fliste sytë babaj tim. Sepse a i dhe në sytë babaj tim, fliste fjalë me kërcënim. E di, prandaj zoti Kristofor kërkoj që ti ishte në një bisedë telefonike me studion e Emisionit pa gjurmë, por gjithsesi mesazhin e ti në një farë mënyre e thetie për solle në këto momente, çfarë do të thoshte një baba, dhe unë kuptoj mirë, çfarë mund të thojë një baba për vajzën e vet kur e shikon në situatë dhune. Kjo është e tmerrshme. Alma, ne do shkëputemi për pak reklama, do rikthehemi në pjesën e dytë, pasi unë do telefonoj nga ky transmetim live Angelin, Angel Toron. Me shpresën që a i du na i hapi telefonin dhe a i kërkoni për balje me ju. Nuk e beson që do e hapi? Vazhdoj me gënjeshtrat, edhe po të hapi. Unë uroj që të hapi telefonin dhe të jetë një për balje me ju. Pa tjetër do e dëgjoj dhe zërin e ti. Ndjekim reklama, rikthehemi vetëm për pak. Jemi sërish të bashkë dashumish dhe në studio jam e 36 vjeçare në Alma Lito, nëna e dy fëmijëve e cila ka rrëfyer dhe ka denoncuar në studion e Emisionit pa gjurmë babain e fëmijëve të saj se ky i fundit e ka dhunuar dhe ka ushtruar dhunë fizike në mënyrë sistematike kur ata kanë qenë të dy të martuar dhe ky ka qenë dhe shkaku i ndarjes, por ajo sot ka ardhur në studio sepse ka mbetur e vetëm me dy fëmijët dhe babai nuk jep detyrimin ushqimor që ka vendosur gjykata. E dashur Alma, në këto momente, unë dua të telefonoj babajnë e dy fëmijëve të tu, zotin Angel Tora, dhe regjia do ma mundsoj, do da marim në përmjet WhatsAppit, sepse aji nuk ndodhet në Shqipëri, ndodhet... A vendosni dhe këtu, ju lutem. Zilja po bie. Përshëndetje. Po, përshëndetje. Flas me zotin Angel, Angel Tora. Po, Angel Tora. Angel, unë jam Odeta Dume, gazetare e Emisionit pa gjurmë, që kemi folur të dy së bashku ditën e djeshme, kur unë ju thash që do t'ju marrë sot në telefon, dhe unë për balë kam nënën e dy fëmijëve të tu, Alma Liton. A ju ka denoncuar dhe ju na keni treguar se gjithçka që është thënë në studion e Emisionit pa gjurmë nuk është e vërtet? Jo, nuk është e vërtet. Gjitha ato probleme që ka thënë ajo nuk është e vërtet.
Tani, unë nëj plam, i kam hequr, nuk tham se nuk e mohoj dhe vetën, në më thamë, se nëj plam dhe e kam të ndry. Pa tjetër, ta digjojnë dhe ta... Vetëm të lutem, Angel, e di që jemi në transmitim live, mund t'i esh në ambient e pune, vetëm telefonin, mos e lëviz, të lutem. Po e lëviz se unë largova pak se jam në, në teren, do më thamë, pune dhe... Dakord, dakord, tani mund t'a bash pak larg telefonin nga fytyra, dhe të flasim. Po, Angel. Po, më dëgjojte. Po, ju më treguat që nuk kam ushtruar dhunë, por në një pëllëmb ja kam hequr. Në, së shë vërtetë, Deta. Po, edhe kjo pëllëmb nuk është normale, Angel. Jo, jo, Deta, së shë vërtetë. Ai po i mohon. Ja, ta dëgjojmë. Angel, po. Veç dy fjallë dhe thamë, gjitha ato akuze që ka ngritur ajo atje në emisionin tuaj nuk janë të vërteta. Unë kam dhe dishmitarë... Më lejon në dhe të në qelere. Kam tjetër. Kam dhe dishmitarë... Po? Që duash mund të bje dhe dishmitarët, por nuk janë gjërat mira këtë të bëjdi atje. Unë nga ajo person, unë i kam qepur të gjitha gjërat. Dale për asem këtë gjohë. Dale për... Okej, okay, Angel, të lutem, po si së mosh ndërkohë, sepse ishte në rrugë po hecte, ndërkohë mund t'i flasësh, Alma, sepse a i është duke dëgjuar. Po, dëgjoti, zotri i dashur. Nuk është e vërtet që ti më ke vënë thikën në fytë kur fëmija ka hyrë në dhomë dhe të ka thënë babi që a bënë që ti i the shkote gjeva irja, të të da Gjevahira dhe i thoi bëj një kafe. Dhe e ke bërë që ajo të largosh të vëthikën në fytë. Po mi, po si kur që pa të hyta një personalishtu në studio dhe ta thot me gojnë e vetë. Ato që ajo pa me sytë e saj dhe që përjetoj. E pe dhe atje të ka jo me ze që kishte bërë qupa. E pe si thoshte që më re mua dhe ty, mami. Ajo fëmi, po mos kishte parë dhunën, te nena, nuk e thoshte që mami nuk du të flasë me të se re edhe ty dhe mua. Ndërkohë që regjia do bëjtë pa mu... Atere, Angel, po, Angel. Unë këshu nuk mund të flasë dhe do bëja gjë më të mirë që unë të vinja vetë. Mirë do ishte që të vije vetë që edhe qupa të ta thoshte në sy. Qa është e vërtet kjo që ke vënë thikën fytë, apo jo? Jo, jo. Po jo të ta gjosh nga qupa, ta gjosh nga qupa. Pa jo fjallë, pa jo fjallë ku ka mjërë në salën e operacionit. Dë gjovë folet i unë të dë gjovë, ata një mos më ndërprit. Mos më ndërprit mua, unë nuk të ndërprit, a kur folet, ani mos më ndërprit mua. Alma. Se ti e kesi u që flet vetë, se je fajtor. Alma. Alma. Je fajtor, ti nëzira të vrerin që ke. Alma. Ti nëzira të vrerin që ke. Alma, që cou, ta dëgjoj pak... Po kjo është e vërtet kjo që kur hyra në salën në operacioni dhe më the mos dil gjallë ti dhe fëmija. Jo. Edhe kjo është e vërtet. Po ti pas ke qënë maskara. Ti pas ke qënë maskara, ti s'pas ke qënë njeri. Alma, që cou, të lutem. Po ti i ka e se ti s'pas ke qënë njeri ma shtrus. Ti e ma shtrus. Ti e ma shtrus. Edhe që më orve të balat të bykut. Edhe ku që ishtë akane me quni që më troqe për floku që më orve të balat të bykut. Edhe kjo s'ka qënë e vërtet. Alma, të lutem. Alma, që cou, pak, të lutem. O ti da i po gënjen, o deta. Të lutem, për deri sa e tele që a i ka bërë. Alma, që ka bërë aliteta, o deta. Deri sa e telefonuar, deta, të gjoj. Alma, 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 të lutem shumë. Do doja që kjo, kjo zërim të dëgjoshe atje në emisionin sot. Jo veçim zëri jot. Atje po të dëgjojmë, Angel, po të dëgjojmë, po. Ama nuk janë gjërat e vërteta që është thot ajo, Odeta. Por çfarë ka gjërat e vërteta? Nuk janë gjërat e vërteta. Në Italis, po vëllan e lushjes, po vëllan e lushjes që e ke kërcënuar në telefonë, dhe ajo së është e vërtet. Alma. Që i ke dhe vëllaj të sjell 5 veta për të rrallë, edhe kjo së është e vërtet. Se unë e ka vëllaj këtu. Unë e ka vëllaj këtu. Alma, ti më të flasin gjëra, lushi më ka rrallë. Unë ta sjell
Lushi më ka thënë, Lushi më ka thënë, më të thua shumë gjëra Alma. Ti më të thua, më të thua. Alma, të lutem tani. Një minutë, një minutë, një minutë, do të thëmë vetëm një diçka. Alma, dëgjo, do të thonë një diçka se ti do të qetësohesh pak dhe më lër ti bëj disa pyetje. Të lutem, do, po të lutem. Të lutem tani, përderisa e telefonuam, më lër ti bëj disa pyetje, të lutem. Atyre, ëngjël, ju i mohoni të gjitha që nuk ka ekzistuar dhuna. Për çfarë erdhi divorci juaj? Divorci im erdhi kështu, dëgjo tani gozata. Divorci im erdhi këtu. Po. Pata një debat, do më thëmë, jo pata një debat, po pata shumë probleme, do më thëmë pata shumë debate. Si lindi, si më falë, si lindi djali, të lutëm dhe një kam shkullë në kamar në Tiran, të lutëm dhe një mërë. Ta dëgjojmë pak dhe do t'i japësh përgjigje. Dhe një mërë deta. Pa tjetër do t'i japësh përgjigje, po më lërë ta dëgjoj, të lutëm, po ëngjëll, për shkak të debateve, debate për çfarë? Debatet që në kështu, deri sa që vajza që do me thënë vajti deri në moshën 3 vjeç, që do me thënë që normal Alma, nuk pati bërë asë budali që asë njërën asë tjetërën. Se më pas si shfarë bërë vajza, Alma, nga 3 vjetë, më pas shfarë bërë Alma, që juve me nduat që veprimet që bënda ajo nuk ishin të hishme. Alma më bënde këta, unë sot jam në Macedoni, jam në Kurbet. Vije nga një në lutem Alma. Vije nga një në shpi kur veje në Macedoni. Sa e të ka thënë njerëzit e tu mbere gruan me vetë të punoj me ty, pëse s'më ke ma? Më nuk dojë ma, ma u kam dëshmitarë, ma ojë Alma, u kam dëshmitarë. Si më thoshe ku të qoj unë, më thoshe. Ma buri ku se rinë, më kam dëshmetër, më Alma, mu shtëpi që e bora, më Alma, së uri ka dëgjuar, u kam dy ne, tre ne, pa gjumë, Alma. Ti shtëpi një ali babaj, pa gjinin time. E ka bërë babaj, më ka ndimuar babaj. Se jadhe babaj. Babaj, jo të një nuk ka lek të haj buk për darkë, më Alma, ti u të kam në 200 minutë. Se jadhe babaj shtëpi, se s'ma pyte ma për shtëpi. Alma, më ke akuzua shumë rëndë, më ke akuzua shumë rëndë, po jo kaq. Janë vërtita. Nuk e prisja në të fatë. Nuk janë të vërtita, më Alma. Nuk janë të vërtita, Alma. Alma, ku e një të vërtita, Alma. Që më ke dërë, ku më ke dërë, ku më ke lutem, të lutem. Të lutem pak. Alma, të lutem pak. Se nuk e thua një të vërtet, më falë një minut, më falë një minut. Se nuk e thot një vërtet. Po, unë që kam iku në shpi palene burit, dhe palene, vjerit palene, vjerit. E ke gabim se ku kam iku e në fundit. Një sekund, Alma, në fundit nuk të imasjumi, Alma, të lutem tani. Ojo, e në fundit që kam iku në shpinë e babi. Ske përgabim e mësikën të shpi babaj. Po nuk kam qëtë babaj, Alma, një sekund, të lutem. Nuk kam arru këtë në tira. Alma, kam bërë vizitër dhe qunit. Alma, nëse ne flasim. Alma, Alma, ëngjëll, nëse ne flasim një herë, shtë gjithë nuk dëgjojemi. Atere, ti ëngjëll the që ajo ka ikur pa lejën time, pa lejën e vjerit. Po kush, po një sekund me Alma, më lërë ti bëj pyetjen, të kuptoj historin të lutem. Ka ikur pa lejën tënde, pa lejën e vjerit, ku ka ikur? Ku ka ikur, ajo nuk më hapte asë telefonin, po ku ishte, po e zbulon e ti, ka mundësi të lutem Alma? Po, ishte të baba i saj. O shkonde të prindrit, o shkonde të prindrit e saj, o shkonde gjekët, nuk e di unë tani, atë e keni përballë e pyës një vetë. Jo, unë po të pyës ty, se ti ke pasur grua, dhe ti po... Jo, nuk të lejoj Alma, të dëgjojmë njerë dhe akuzat që a i përmrenda i teje. Ëngjëll, të lutem ëngjëll, ti meri leje Almës kur shkojë te babaj, po çfarë janë këto more? Se s'më mori leje kur iku te babaj? Ti ke marrë ndonjë leje gruas tënde kur ke takuar babajin dhe nënën tënde? Asnjëherë. Dhe kur shkonte te lutem moj Alma, të lutem. Të lutem ta dëgjoj. Alma. I lutesh motra e barbunjës që ka martu në barbunjë edhe i thoshte. Mere nusën edhe hajte të pim një kafe. Një pak rëndësi ka, nuk ka për rëndësi emri fshatit. Asë një nuk më ka marrë odita me vete. Atere të lutem. Se i vinte turp. Të lutem, Alma. Se kisha unë të pami, nuk do në të dilte me mua. Nuk doa unë pos probleme, unë doa vetëm të mirë. Dhe të qka odita. Jo, ta dhe gjoj pak dhe pas edhe jam fjallë të lutem odita. Ëngjë të lutem, ëngjë. Të lutem, ëngjëll, Alma, të fundit dhe më lërë të flasë pak me ëngjëll, të dëgjojmë dhe atë, unë e telefonova. Po, i ka fundit ka qenë, ka marrë të në Tiranë, ka më bërë vizitën e qunit për veshin. Po? Dhe kur jam këthy, ka marrë nusën e vlajtin telefon dhe i kam thënë.
Gjevaire, mere Lushin në telefon se nuk më ndel se s'kam internet. Dhe i thua, Engjëllushi ku ka qenë? Engjëllushi ku ka qenë? Se autobuzi e ndalon në Lushje. Dakord, e qartë të kuptova. Dhe unë nuk i ki dot për në shpi. Të kuptova, tani ti Ëngjël. Dhe do vinë nesër. E kuptova qartë, tani Ëngjël, nga këto episode ti me ndonë sa e të ka trathuar. Po, i kam dhe me fakte. Qa fakte shkeni, se kur akuzonën në fëmijëve që më ke trathuar, mund në i thuash dhe faktet. Më ka një minut, unë kam qënë në mes divorcit, ajo më ka kërcënuar. Nuk e di çka ka e patur, biles kam dhe dëshmitar, kam dhe avokatin, kam do më thënë dhe shokët që... Po të fa dëshmitar është mojë që ta një të lutem? Ti pagove psikologen i dhe 300.000 lek dhe i të vlezit e saj, dhulloj fëmijet, kur ajo e po jo të shtëpi dhe pasi fëmijet se... Si që dhulloj me... të lutem, jo të pagove... Vlezit e mi përbaj më mirë se ty. Jo, dhe di pa unë policin, qa më ke nga truar ti me policin, qa lidhje kam unë me policin, unë se një fare. Ëngjël, të lutem. Ta të libofshë se njeti se pive kafe. Kura i të thiri që më kishe dhulluar. Për kohën atyre fëmive që vajta 7-8 muaj një vit pa i parë, mësi se nuk më le ti t'i shok. Pa i parë, po ti erdhe që i filmove nga larkë me telefon, qysh pa i parë mërë. Po se ka frika ty, po se qatë, a shikoj ti, shikoj ku më ke quar ti një palet, që pa mu të ndodhë të dalën për atë e ti, mu të unë dhe plumin e presati. Se zua pa i parë, kur ti ke ardhur i ke filmu në fëmije. Edhe plumin. Ti ke filmu atë plumin e presati. Ke ardhur në dushk. Dhe të ka zënë në telefon si njeri. Në gjëllus pagu të të rime. Ëngjël. Sot në ambientet e Report TV ka ardhur vajza jote 12 vjeçare. Të hënën e parë erdhi djali. Komunikim pata me vajzën tënde. Ëngjël, të lutem. Adeta, më fal pa. Vajzën tënde e kam takuar që në orët e para të mëngjesit në Report TV kur kam pritur me nënën e saj. Unë kam folur gjatë me të dhe unë dua të them që gjendja psikologjike e dy fëmijëve të tu nuk është e mirë. Ti vini këto. Nuk është e mirë sa të lutem, Alma. Zonja, ti vini këto mërira, Ëngjël. Ti vini këto. Urrejtje dhe bëhuni bashk dhe të kujdeseni për dy fëmijët, që po bëhet viktimat suaja. Nuk bëhet ajo dita, jo. A i vetëm ditë, mund të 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 mëjetë vjetë që të pagu. Mund të flasin vetëm ne, mund të të flasin dhe Ëngjëlin. Jo. Po. Po, Ëngjël. Po të thoshe a që unë pranoj plumin dhe bashkim me Almën jo. Po jo mos ta kërkoj njëri këtë, në stam këtë. Pa, zdua unë se s'kam nërmen të nëzjet trupi prapë mua, po. Të pak të paguaj ata fëmit. Ëngjël, ore zotri, paguaj ata fëmit si që ta ka caktu gjukata. Ëngjël, të tash. Unë nuk kërkoj të këthej prapë me ty, se dhe ti të pashtrosh me flori mua, nuk këthej mund me ty. Pasa sa që kam e që një 10 vjetë. Alma, të lutem sepse po shkojmë drejt fundi dhe nuk kemi shumë kohë televizive. Ëngjël, nuk të thash bashkohu. Ëngjël, nuk të thash bashkohu me Almën, se nuk jam unë këtu të bashkoj çiftet. Të thash bashkohu me Almën në kuptimin që të dy të prindëroni për fëmijët. Ti ke jetën tënde, Alma ka jetën e saj. Por gjithë jetën do bashkë do lineni me njëri tjetrin për hir të fëmijëve. Këtë të thash. Ti ka letrat e gjykatës o dita që ka shkrujtur. Ajo e përparimi dhe gjykatës e ka shkrujtur që ajo dhëtë i prezent për shdo gjepa. Detyrimin u shimot, pëse nuk e pagua në Ëngjël. Me që ti që nge jashtë Shqipëris, po punonke, pëse nuk je lek për fëmijët, pëse nuk e... Sepse thot në moshë 18 vjetë. Jo, nuk të pyta aty, Alma, nuk të pyta aty tani, po pyës Ëngjëlin. Të lutëm tani, nuk të lijoj. Tani, ma bërë këtë pjetë. Ëngjël. Tani, ma bërë këtë pjetë. Po, pëse nuk e pagon detyrimin ushqimor ndaj fëmijëve dhe nuk... Atërë, oke, më falë një minutë. Unë nuk është e nuk i paguaj, por kam paguar dhe me thonë kur vajta unë të zyre për marimores. Po, një muaj, një sekundë. Sa ajo ku më akuzonë, nuk e më ajo më akuzonë që ti të zyres për marimores ti ke paguaj lek. Unë s'ka paguar asin dhe lek. Po, lëri këto, se nuk kam shumë ko. Ti, a paguan detyrimin ushqimor të fëmijëve si që ka vendosur gjukata? Jo, dhe ta ka jetë. Jo, po, dalë po pyës. Si të mi japi fëmijët,
muaj për muaj të flas. Patjetër, është drejta juaj. Edhe gjykata për ty ka vendosur që babai ka drejtat e takimit. Pa ai ka mbetur në mendje vetëm kjo fjalë Odeta që kur vjen 18 vjeç do t'i mbyll në bank. Ajo 18 vjeçës ka nevojë më. Jo, ja jo punon vet. Të lutem, mos e kundërshtojmë dhe të gjejmë gjuhë të përbashkët, është për të mirën tënde dhe fëmijët tuaj. Atëre ëngjël, ëngjël të lutem, që mos i diskutojmë të gjitha në një studio televizive, sepse është jeta juaj dhe kuptohet këtë gjë. Po mundohem të jem dhe unë sa më shumë korrekte me ju të dy. Është imazhi juaj që jemi në këtë transmetim live. A mundesh ti dhe pas kuintave të jemi ne dëshmitar dhe të ndihmojmë që të hapet një numër llogarie ku ti të japësh kontributin tënd. Atë që të ka caktuar gjykata dhe Alma dyshim të zbatoj vendimin e gjykatës që ti takosh fëmijët. E kam hapur Odeta numrin e llogarisë bankare. Lori, këtu mi Alma, moj Alma. Ai po thot po ti to i kam hapur. Mundemi ne pas kuintave të flasim dhe të gjejmë një gjuhë të përbashkët për hir të fëmijëve? Un për hir të fëmijëve, un jam i gatshëm që në moment kur po flas tani me ty. Dakor, të falenderoj, Angjëll. Angjëll, të falenderoj, Angjëll, dhe pa tjetër që do të, edhe pas emisionit, do jemi bashkë në kontakt. Të falenderoj. Okej, okay, falemderit. Falemderit. Atyre, ai është i gatshëm, e thanë në këtë transmetim live, të hapet një numër llogarie, ti e ke të hapur, pa rëndësi ka se s'na duhen këto detaje, që ai çdo muaj të pagoj kontributin që i ka caktuar gjykata dhe ti fëmijët ja lësh ti takoj. Dhe ti nuk ke pse ja pangon fëmijët. Odeta nuk e kam peguar unë, qofse ja kam peguar unë, mos dalë qa gjallë që këtu. Mirë, vajza kërkon të flasi, e ka ndjekur transmetimin nga Holli Report TV dhe do që t'i japi një mesazh babait të saj, unë do t'i jap mikrofonin tim. E dashur që të flasësh dhe të thuash atë që do t'i thuash babait tënd. Ai nuk di të flasi me mua, ai nuk është unë, fakt ai, si thot, nuk do që të shumë mamin, fakt. Edhe a i më mërzit mua dhe e thot që do bëj madën nën. E thot mamit. Që unë, fëmijët nuk janë të mit. Thot. Njerë, ti do që të thoesh, dhe mua vjen shumë keshë ti e pe emisionin, nuk duhet të shikoj e emisionin, por unë uroj që babi jo të reflektoj, dhe unë duaj që ti të marrësh dashurin një loj, si nga babi dhe nga mami, dhe të rritesh e lumtur me të dy. Kështu që do qëndrosh këtu, që kameramanët operatorët jenë të kujdesshëm kur të dalësh dhe imazhi juaj mos të shfaqet, dhe unë do shkoja t'i afër mami tënë se jam drejt mbylljes. Mirë, unë nuk doja, sinqerisht, Alma, ti këmgula, vajza këmgul të futesh në studio, nuk ishte e rëndësishme që aja të futesh në studio, e dëgjuam zërin e saj dhe unë duaj t'i japësh një mesazh. Pasë të jam mesajin të fundit të deta, ajo këmgullit të vita një sepse dëgjoj nga dhëma tjetër që a i më hoju dhunën që ka bërndaj me, dhe donde ta thoshte që është e vërtit që babi e ka dhënuar mamin, që më ka drejtu thikën. Unë uroj që ky emision, ky transmetim, sot të na shërbej, ëngjëli të reflektoj, të gjeni gjuhën e përbashkët, ai të pagoj detyrimin ushqimor dhe fëmijët të rriten të lumtur. Ky është qëllimi. Shpresoj që ai ta bëjë në këtë studio. Shpresoj që ta bëjë ai atë që të reflektojë dhe të pagojë fëmijët, por do jemi në kontakt prapë në telefon dhe do të them që i ka pagu apo do jemi jo, bashkë në kontakt. Ai më premtoi që pas emisionit un jam i gatshëm të jap kontributin. Po shkojmë drejt fundit e dashur Alma, por dua të të them që një zonjë nga Tirana, nga zona e Kino Studios në Tiranë me emrin Flutra Muça, e cila e ka ndjekur emisionin të hënën që ishin bashkë, po na ndjek dhe në këto momente, dua ta përshëndes zonjën Flutra Muça, ka bërë një pako të madhe për fëmijët e tu që kanë mbërritur në ambient të Report TV që ti ta marrësh sepse është prekur shumë nga historia juaj. Më ka kontaktuar edhe mua, Odeta, dhe edhe nga 2-3 gra tjera, shim parë emisionin. Njëra ishte nga Qerma, dhe kishe parë nga fillimi. Shumë njerës kanë telefonuar që duan të ndihmojnë, po përshkoj drejt fundi dhe më thot regjia mbylle. Dhe kishte besuar fjalëve të mia dhe kishte
një kontribut vogël për mua më vjen mirë që shqiptar brenda dhe jashtë Shqipërisë që po japin kontribute të të ndihmojnë dhe të të vinë në shërbim për fëmijët e tu, por mbi të gjitha ëngjëlli duhet pagoj detyrimin ushqimor që fëmijët të kenë mundësi të shkollohen dhe të ushqehen. Falenderoj Flutra dhe u bëft më mira për fëmijët e tu. Mirë të dashur miq. Kemi ardhur në fund edhe për mesditën e sotme. Faleminderit që më ndoqët deri në fund. Bash takohemi nesër live ora 16 këtu në ekranin Report TV. E mbylla Gabriel. Mirupafshim.